Konsumatorët në Maqedoni i realizojnë me shumë vështirësi të drejtat e tyre. Sipas të dhënave të Ministrisë së Ekonomisë, në 6 muajt e parë të këtij viti, vetëm 2% e ankesave të konsumatorëve janë zgjidhur në dobi të tyre. Kjo e dhënë është alarmante dhe tregon se ose konsumatorët nuk i dinë të drejtat e tyre dhe shumë pak ankohen, ose nga ana tjetër mund të jetë fakti tjetër që inspektorët e tregut të bashkëpunojnë me pronarët e firmave, thot ministri Bekim Neziri. Pikrisht për këtë paralajmëron kontrole më të fuqishme. Në inspektoratin e tregut ka dikun mbi 4500 ankesa. Ajo e cila është alarmante është se nga 4500 ankesat në inspektoratin e tregut, vetëm 2% janë përgjigjur, domethënë pozitivisht nga ankesat e konsumatorëve. Kjo është një alarm, kjo është një signal ndaj Ministrisë së Ekonomisë dhe ne prej sot ua bëjmë me dije të gjithë konsumatorëve përveç se ankesave të tyre të cilët mund t'i drejtojnë në organizatën për mbrojtjen e interesave të konsumatorëve dhe në inspektoratin e tregut, lirisht nëse nuk janë të kënaqur nga përgjigjet të cilën e marrin, do të mund t'i drejtohen edhe sektorit i cili funksionon dhe punon në Ministrinë e Ekonomisë për të drejtat e konsumatorëve. Nga Ministria e Ekonomisë paralajmëruan se së shpejti presin të marrin 1.3 milion euro nga fondet IPA, të cilat do të përdoren për përmirësimin e efikasitetit të zgjidhjes së kontesteve. Një pjesë e parave apo 700.000 euro do të shfrytëzohen për harmonizimin e ligjeve me ato evropiane, si dhe për forcimin e kapaciteteve institucionale për zgjidhjen efikase të drejtave konsumatore në vend. Pjesa e dytë e projektit në vlerë prej 630.000 euro është për forcimin e sektorit joqeveritar.